Po ti a shkon tek familja e burrit, a kam shkuar unë te familja e burrit, kush tjetër do shkoj pastaj? Kuptohet që kam shkuar dhe ejani t'u tregoj se ku kemi shkuar. Këtu jemi në Dubai në fillim, është ku jeton kunati, vëllai i burrit, do me thënë që dhe po na përshëndet. Pasi mbaruam nga Dubai, më çuan edhe në Abu Dhabi, se si nuk do t'i vizitoja të gjitha vendet unë atje, vajta që vajta, edhe më çoi kunati me kunatën, edhe të gjithë atje që ishin të vizitoja të gjithë Dubain dhe Abu Dhabin që të mos më ngelej merak. Edhe më thanë që të bëj edhe content për këto rrjetet sociale, se si dihet thanë, mund të bëhen merak edhe njerëzit a kam shkuar, ja që kam shkuar dhe në këto. Pastaj ja mora motrën, siç thoni, edhe shkuam në Kairo, në Egjipt, tek familja e burrit. Këtu po u përshëndesin disa nga familjarët e burrit që jetojnë në Kairo, erdhën të na përshëndesin të gjithë, se erdhi nusja nga Anglia, edhe pastaja këtu jemi me shoqërinë që po pim kafe të gjithë së bashku. Këtu hodhëm edhe një valle në mes rrugës, se kështu kalojmë atje kur shkojmë. Pastaj ja shkuam dhe në Aleksandria, te familja tjetër e burrit. Po, se gjysmit i kanë në Kairo, gjysmit në Aleksandria. Edhe këtu i pritëm e na pritën mirë, edhe në fund po u tregoj të gjithë familjen që na përshëndesin, tezet, kushërit, kushërirat, erdhi dhe vëllai i tij nga Dubai edhe na bëri surprizë. Edhe këtu po u përshëndetim të gjithë së bashku, vetëm që mungon vjeri dhe vjera që nuk i kemi më, por ja të gjithë të tjerë.